Ngritja e zonës është prej gabimeve shumë të mëdha që ndodhet në xhami. Ka ndodhur një rast në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Omeri ishte halife dhe duke qëndruar në xhami, po thot një sahabi, thot dikush hidhte guraleca në qafën time. Thot dhe ktheva kokën, pesha që është Omeri. Dhe po më thot, po më urdhron, shko me sill ata persona që janë duke folur me Zot lart në xhami. Tek one. Dhe kur i solli ky sahabi ata persona thot nga vendi jo, thot jem jashtë Medinës, jem nga Taifi. Nuk e kishin mësuar akoma etikën e xhamisë, veçanërisht aty ku ishte dhe Omeri. Po edhe po i thot Omeri, sikur të ishit nga Medinja, do t'ju edukoja. Me fjalë tjera do t'ju rrafja. Janë një mësim, sepse në xhamit e Allahut nuk janë ndërtuar për diçka përveç se me adhuru Allahun. Çka kuptojmë me kjo? Se janë të ndaluara bisedat në xhami? Jo. Nuk e themi këtë koncept se është ndaluar biseda në xhami, por do të më qenë një bisedë e cila është e dobishme. Pa e kërkuar qetësia dhe mos shqetësimi i tjetrit. Gjithsesi. Mirë po nëse ka një bisedë, nevojë për një bisedë të dobishme, lejohet me fol. Mirë po jo biseda ku kemi bëjmë me dunjallakun, ku kemi me çështje të cilat ndoshta janë të lejuara, mirë po të padobishme. Andaj e kemi hadithin e Muhamedit alayhis salam, i cili është i mjaftueshëm për inspirim, thotë nëse shehni dikën tu bë tregti në xhami, çfarë të themi? Mos ju dhosh Zoti bereqet këtë tregti. Allahu mos ta mësoj fitimin e kësaj pune. Andaj tregtia e lejuam, mirë po se ka vend në xhami.